pastron të rësisht organizmin dhe lufton katër sëmundjet e për të përhapura. Ky është lëngu që pregatitet shumë thjesht në shtëpi, por që bën mrekulli. Çaji ose lëngu i qepës pregatitet nga lëkurat e qepës. Shtresa jashme e saj është shumë e pasur me një pigment të njohur si quercetin. Ky pigment mban rrugët e gjakut të pastra, ul tensionin e lartë dhe trajton pagjumsinë. Lëkurat e qepëve janë gjithashtu të pasura me antioksidant dhe në vlera kundër kancerit dhe mykut. Quercetina që gjendet tek lëkura e qepëve shkatron radikalet e lira. Studimet kanë treguar se ekstraktet e qepës prandalojnë shpërndarjen masive të qelizave kancerogjene. Lëkurat e qepëve janë të pasura me fibër që pastron zorën e trash. Fibra eliminon toksinat e akumuluara në zorë dhe prandalon formimin e qelizave kancerogjene. Lëkura e qepës lufton edhe këto sëmundje të tjera. Diabeti tipi 2, sëmundjet kardiovaskulare, sëmundjet e sistemit tretës, mbi pesha. Si të pregatisni çajin e qepës? Udhëzohet që të lani gjithë qepën me ujtë bolshëm për të hequr pesticidet, qërojni qepën dhe mbajnë lëkurën e hollë. Vendoseni në një kavanos qelqi dhe si përsaj hidhini ujtë nxehtë. Mbajni qepën ujtë nxehtë për plot 15 minuta. Më pas, e kulloni lëngun dhe pijeni përpara se të bini për të fjetur. Ja dhe disa përdorime të tjera të çajit të qepës. Rekomandohet që çajin e qepës ta përzieni edhe me gingerfil për të luftuar me efikasitet të ftohurën. Një mënyrë tjetër kërkon që qepët i zieni bashkë me lëkurën. Mjafton të prini 5 feta të holla me gingerfil dhe t'i zieni së bashku me qepët me gjithë lëkurë. Të shtoni një maj lugë krip dhe 2 lugë çaji me çaj jeshil. Ky kombinim është tepër efikas kundër të ftohurës dhe shkurton kozgjatjen e tij. Mirë po duhet të bëni kujdes. Çaji qepës nuk është i rekomandueshëm për gratë sazana dhe ato lehon.